Keri ku Kalari dorëzon kongresmenit Zheldin dosjen e aferave të Berishës. Aktivisti shqiptar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës Geri Kokalari ka treguar me fakte kongresmenit amerikan Lee Zeldin se përse sipas tij Departamentit Amerikan i Shtetit veproi drejt dhe në mënyrë korrekte me shpalljen person non grata të ish kryeministrit Sali Berisha. Kongresmeni Lee Zeldin para pak kohësh thiri në një seancë pyetjes pyetish sekretarin e shtetit Antony Blinken për këtë rast, pasi sipas tij ka gjasa që dosja për ish presidentin dhe ish kryeministrin e Shqipërisë të jetë nxitur nga George Soros. Por Geri Kokalari ka dërguar një dosje të plot, ku e informon dhe argumenton me fakte se dash ka mjaft arsye për të shpallur non grata ish kryeministrin Berisha. Kokalari dorëzon Zheldin dosjen e aferave të Berishës. Kështu zoti Kokalari në dosjen që i ka dërguar kongresmeni Zeldin i rendit këtij të fundit të gjitha aferat që ka kryer ish kryeministri Berisha dhe njerëz pranë tij gjatë gjithë kohës që Partia Demokratike e udhëhequr prej tij ka qenë në pushtet. Prerë dhe qartë, Geri Kokalari, i cili është një nga shqiptaro-amerikanët më të njohur në ambientet mediatike dhe politike në SBA, i tregon zyrtarit amerikan se Berisha ka qenë i përfshirë në aferën e Gërdecit, ngjarje në të cilën u vran 26 persona dhe që bëri xhiron e mediave botërore. Madje sipas aktivistit shqiptar, djali i Berishës ka qenë i përfshirë në trafikimin e armëve dhe se për këto janë arsye të forta që kanë ndikuar në vendimin e drejtë të Departamentit Amerikan të Shtetit. Bazuar në përvojën time të drejtë për drejtë, unë besoj se sekretari Blinken ishte justifikuar në vendimin për Sali Berishën. Sa për të dhënë një fakt, unë kam siguruar informacionin që ishte shkas për artikullin e Ballinës në New York Times në 27 mars 2008, që ekspozonte përpjekjen për të mashtruar Departamentin e Mbrojtjes mbi fishekët e prodhimit kinez. Pikërisht të gjitha këto zhvillime kanë çuar në bindjen e Departamentit të Drejtësisë për disa amerikanë të lidhur dhe historia shërbeu si bazë për librin War Dogs dhe filmin me të njëjtin emër. Në Shqipëri besohet gjerësisht se miqtë e Berishës lehtësuan përpjekjen për të mashtruar Pentagonin. Megjithatë, ndërsa dhe amerikanët u ndoqën penalisht për këtë krim, por që asnjë shqiptar nuk u akuzua kur nga një organ i drejtësisë i këtij vendi, shkruan Kokalari.